Mirëmbrëma për të gjithë ju të nderuar shikues që po na ndiqni përmes ekraneve televizive. Mirë se u gjetëm në argument. Pra në argumentin pas zgjedhor, do të thoja, por sërish do të flasim për zgjedhjet, e 11 dhjetorit, për ato se çfarë na sollën zgjedhjet e 11 dhjetorit, cila ishte porosia e sovranit ditën e diel. Si do të duket Maqedonia pas zgjedhjeve? Dhe a është Maqedonia ende në një situatë të jashtëzakonshme, duke qenë se edhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare u cilësuan si zgjedhje të jashtëzakonshme, dhe sa ky proces zgjedhor ka ndikuar në tejkalimin e krizës, apo Maqedonia sërish hapëron drejt një faze të re të situatës të jashtëzakonshme, apo do të thoja ndryshe, jemi duke shkuar drejt zgjidhjes së krizës apo thellimit akoma më të madh të saj, cila është rrugdalja dhe si mund të arrihet deri tek e njëjta. Panelistu në studio me mua këtu për të biseduar dhe për të diskutuar për këto çështje, kam zotin Bajram Pollozhani, profesor universitar. Mirëmbrëma zoti Pollozhani, mirë se keni ardhur. Mirësevgjeta. Zotin Mersel Bilalli, gjithashtu profesor universitar. Mirëmbrëma zoti Bilalli. Kam nderin që jeni sonte në argument. Faleminderit. Zotin Emin Azemi, mirëmbrëma zoti Azemi, publicist. Mirë se keni ardhur në argument. Dhe zotin Ibrahim Mehmeti, gjithashtu analist politik, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në argument. Tani më njëherë pas përfundimit të zgjedhjeve filluan kalkulimet e partive politike për ato se kush sa mandate fitoi, kush është fitues dhe kush është humbës në këtë garë zgjedhore. Sot bile pati edhe përplasje të partive politike, sidomos të kampusit politik Maqedonas për ato se kush duhet të jetë mandatari. Gjithashtu janë apo ka opcione të ndryshme për mënyrën se si duhet të formohet qeveria e re, përbërja e qeverisë së re, a duhet të kemi qeveri të zgjeruar, qeveri teknike. Për gjitha këto të doja të flasim pak më në brendi të këtij debati, por tani do doja t'ju pyes, pra një pyetje e përgjithshme për të gjithë ju, se çfarë ndodhi me votën shqiptare në këtë 11 dhjetor? Cila do të jetë pesha e saj pas zgjedhore? Zoti Mersel, mund të filloj me ju. Ja bëjmë përparësi më i rrjesh. Si të doni. Është pyetje e përgjithshme e përbashkët për të gjithë ju. Pyetje më e vështirë për mua. Është vërtet pyetje e rëndësishme, sepse pam që numri përgjithshëm i votave të cilën e fituan partitë shqiptare është më i vogël nga ai numër që ishte në zgjedhjet e kaluara. Dhe kjo, mirë po kjo nuk e thotë se shqiptarët kanë votuar më pak. Kanë dalë më pak në zgjedhje, sepse pam sipas përqindjes së pjesëmarrjes në zgjedhje, së paku në 106, kishte një rritje të vogël. Nga ana tjetër kishte zvoglim i numrit të përgjithshëm të votave që shkoi tek partitë shqiptare dhe ky padyshim është një fenomen që meriton të analizohet dhe të studiohet, sepse nuk është vetëm çështje e zgjedhjeve, po është edhe një ndoshta edhe një fillim i një fenomeni të ri në shoqërinë shqiptare këtu në Maqedoni, ku dëshpërimi dhe pakënaqësitë e popullatës shqiptare u reflektuan në këtë mënyrë që shqiptarët vendosën ose të mos votojnë, sepse megjithatë edhe pse ishte 50% dalje në zonën e 6 zgjedhore, kjo është përqindje shumë e vogël se në zona tjera, ku kishte 70% dhe nëse e krahasojmë me vitet 90-ta ku shqiptarët kishin dalje më të lartë. Kjo padyshim flet se para të se partitë shqiptare ato që ishin deri më tani, domethënë kanë lëshuar shansin që të krijojnë një besim tek popullata. Mirë, por në të njëjtën kohë është interesante se partitë e reja fituan vota të konsiderueshme, vende në parlament që mund të llogaritën të konsiderueshme. Dhe kjo gjithashtu është flet për një liri të shprehjes dhe të zgjedhjes, gjë që nuk ndodhi në kampin politik maqedonas, dhe kjo nga ana tjetër është gjithashtu për të lëvdruar. Dhe momenti i tretë është vota që shkuan tek partia, kryesisht e partia opozitare maqedonase, LSDM. Dhe kjo gjithashtu është temë në vete. Po, që do ta shtjellojmë sigurisht, po një mendoj se
Më me rëndësi, ndoshta mund të themi është ajo që zgjedhjet u zhvilluan një atmosferë vërtet të qetë, nuk ishte edhe në periudhën para zgjedhjeve, por edhe në ditën e zgjedhjeve nuk ishte të themi fërkime siç kemi pas ashtu si në të kaluar. Ashtu siç paralajmërohet të paktën se do të jenë. Dhe kjo bëri, gjithë kjo bëri, domethënë votat me çështje për votat bëri që të kemi një situatë edhe më të paparashikueshme bile edhe në krahasim atë që priti. Do të thonë ndodhi një skenar i paplanifikuar i cili tani e vjen në pikpyetje dhe formimin e qeverisë së re. Dhe Troç, me një fjali, cila ishte porosia e sovranit kësaj radhe në këtë proces zgjedhor? Mendoj se porosia ishte se Partia Shqiptare tu kemi megjithatë nuk është porosia e njëjtë për të gjithë, sepse një porosi është për partinë në pushtet dhe tjerë që ishin në parlament dhe këto të reja. Për ato që ishte që janë ose që ishin deri tani në pushtet, mendoj se është një zvoglimi i dukshëm i votave për këto dy parti, është mesazh shumë i qartë dhe nuk ka nevojë për koment. Nga ana tjetër, edhe pse partitë e reja fituan një përkrahje të konsiderueshme, vetë fakti që megjithatë shqiptarët votuan për parti tjera dhe jo ata që ishin dëshpëruar nuk votuan drejt për drejt për partitë opozitare shqiptare, flet se paftësia e tyre që të gjejnë gjuhë të përbashkët dhe të bashkërenditen për një interes siç ishte kjo që doli si rezultat i zbulimit të keqpërdorimeve dhe keqbërjeve të qeverisë. Domethënë votimi jo i pritur me numra për opozitën shqiptare flet se edhe për këta domethënë kishte një farë dënimi për atë që nuk arritën të bashkohen dhe të ndoshta ti bashkohen edhe votat që nuk me siguri do të kishte një numër më të madh të deputetëve shqiptarë. Do të flasim edhe për këtë pjesë, pra, a është dënim ndaj asaj që nuk u bashkua opozita se si shenjë revolte vendosën që t'ja japin votën shqiptarët LSDM-s dhe ato pikrisht në për ato rajone ku janë etnikisht të pastërta me shqiptarë, por përfundojmë me këtë rreth të pyetjes. Zoti Bilavi? Miru, do të nisim prej pjesës fundit mesazhit, cilët ju e shtroni se i është dhënë pra nga votuesët rend pas shqiptar. Këtu kisha thënë se realisht janë befasuar shumë struktura edhe atë pozitivisht bile edhe në kontakte me diplomat cilët ka mund t'i bëjë këto ditë. Shumica prej tyre shprehen pozitivisht dhe bile janë befasuar në aspekt të pjekurisë të elektoratit shqiptar. Pra një ngritje vedijes ati elektorati për një periud relativisht shkurt krasuar me krejt elektoratet e kombeve tjera. Pra mos frasë për elektoratet cilët identikojnë me një gjyrë tjetër, me elektoratet e populatës shumis, e cila akoma mbetet pra pre një propagande jashtëzakonshëm që nën kupton pra në çmim total një populatë tjetër, se është e rrezikuar nga ajo e kështu me radhë, pra them, janë të befasuar pozitivisht dhe nuk jam i sigur se ato nuk do të qëndrojnë në anën e një elektorati koeziv, pro-europian, i cili ditë i qënë mesaje spaku dy të rëndësishme. Mesaje i parë ju pa dediku, pra, ju pa dërgu partive politike shqiptare që kanë qenë pushtet, apo kanë aktru se kanë qenë pushtet, opozit, të cilëve mund thue se duhet pushojnë pra njere për gjithmonë që elektoratin të trajtojnë si një farë turme, pra. Si një farë grupi cilës gjithëherë mund t'i servorin më një retorikë diçka dhe pa marë parasysh do të realizori nga jo ose jo, ju përerë duhet shpresoni se elektorat do të jetë besnik. Pra, një elektorat i tillë ka shansa të jetë besnik një kohë. Mund t'jene edhe di raunda, tre raunda, por dikur me siguri se do të vendisohet dhe do të lipë një alternativë ose s'paku do të jepë leksion për sjelljen të uj, apo për mos për realizime e premtime kruciale, mos arrojmë se elektorati shqiptar është dëmtu seriosisht në aspekt ekonomik, social, ne kemi një egzodus mbi 220.000 si pas dhënave të Bankës Botërore, në segmentin e shqiptarët, a 630.000 në gjithë shtetë, pra,
këto shpërngulje, këto dinde janë seriozisht rezultat prej mosplotësimeve elementare të nevojave njerëzore, qytetare, ku është çështja e zhvillimit apo mos zhvillimit e punësimit e kështu me radhë. Mesazhi i dytë. Pra mesazhi i parë kishte bërë me partitë politike shqiptare se tashmë duhet të kenë kujdes pra premtimet dhe realizimet e mundshme të cilat mund të bëjë. Dhe e dyta, më duke se mesazhi i dytë që po është shumë i rëndësishëm, ju pa dediku partive politike, ose një partije politike maqedone, me prefiks patriotike, me shumë krim të organizuar, e cila dëshiron me një patriotizm të maskoj krimin e organizuar dhe gjithat ofendime që ju pa të bë, elektoratit shqiptar dhe shqiptarëve në transi, duke i trajtuar si elementi i huaj, i pa dëshërueshëm, të cilët rastësisht gjenden këtu, por nuk duhet të jenë këtu. Gjithçka që ka shqiptare është e tmerrshme, e frikshme, dhe gjitha ajo është e prapë, tmerrsisht e dëmshme për shtetin, por kur vjen pra mesazhe të tillë nga krimi i organizuar, unë ndoshta mund ta konsideroj edhe normale. Pra mesazhi ishte se të keni kujdes se faktori politik i shqiptar, përveç që sankcionon shqiptarët brenda, diti determinoj edhe rrjedhat politike vetë kampusit me tjeton. Dhe unë jam shumë i sigurë se në të ardhmen, shumë të afërt, do shifë se orientimi elektoratit shqiptar do tjetë krucial se qëfar qeverie do të kemi dhe qëfar drejtimi do të eci. Qartë, po votat shqiptare të cilët shkuan për një parti politike maqedonase, sidomos për një parti që nuk është që ka lënë ndonjë background në të kaluarën, që ka punuar në dobi të shqiptarëve, zotë Biljana. Votat politike shqiptarëve nuk mund ne t'i bëjmë 76.000 votues se nuk kanë rezon, as më shumë kur askush si ka organizuar në mënyrë spontane. Pra ato kanë logjikën e vet veprimi. Pra ato janë shumë vetdijshëm çka bëjnë, nuk kanë votuar për LSDM. Mund thotë pjesërisht se kanë votuar për liderin e LSDM-s, për dhe aty janë një pikpyetje e madhe. Unë mendoj se elektorati shqiptar shumë bukur e kuptoj se rrëzimi krimit të organizuar, i kreu të organizuar duhet fillon për rrëzimit vëmërot dhe përmënes. Dhe kreu të vëmërot dhe përmënes, bile dhe vetë vëmërot dhe përmënes e kindapuar nga i kreu i krimit të organizuar. Dhe atë mënirë perfekte pra e patë kuptuar dhe shpreu në teren. Dhe unë në këtë drejtim pra mund vetëm të inkurajoj dhe të përshëndes që të regoj një pjekuri që gjdo kush në të arshme, pra me atë elektorat nuk mund më të talë, ma shumë. Zoti Pollarxhani? Po, unë i qasëm ti aspekti pak më ndryshe, nga aspekti edhe kushtetues, konstitucional, por edhe nga aspekti ligjor. Dhe me thënë aspektit legal, para se gjithash, më ndenjë të nëzirin përfundimi edhe për aspektin e legitimitetit. Ky proces gjithor, ndodhi pas një krize të përshkallëzuar për 2-3 vjet me radhë, pasojat e të cilës jenë pa që ma heret, kurse indikatorët ne i shohim dhe nga pikpamja edukative për një proces të madhë zgjedhë në një sistem politik, qëfar ishte kjo i joni për një dekadë me radhë, pa edhe dy dekadë e gjusën për deshe gjatë gjithë periudës tranzicionit, u përshkallëzua dhe nasoli në një situatë të krizës jashtë zakonisht thellë. Edhe falë opozitës të blokut politikë Maqedonas me instrumentet që dhe me thënë gjeti ti siguruje edhe për mes atributeve të bombave nga materialet përgjuese, kriza u përshkallëzua për çka pushteti u detyrua të pranoj disa kushte për të hy në një dialog. Dialogu i cili ka nisur që një vit të gjysëm tash po edhe pak do bëhen 2 vite me marrëveshjen e Prizrenës përfundoi në mënyrë që të shtyhen zgjedhjet jashtëzakonshme për 2 përkatësisht për 3 herë deri në kalendarin e djeshëm. Gjithë kjo periud, aq aktive të zhvillimeve politike, mandej sensibilizimi i medjave, mandej shkuarja dhe ardhve edhe, do thosha, lektësuesve të zhvillimit demokratik të Maqedonisë në rrugët eurointegruese, qoftë për në Unionin Evropian edhe për në NATO, me gjitha ta paraqitje të brifingjeve të tyne, duke i prezentuar pikat e zeza në funksionimin e këti sistemi, me qëllim të arritjes një shkale të qëndrueshme për zhvillim të matë të tjeshëm, nuk keni unë, që ose jënë kushtet e Kopenhagës hyrje për Unionin Evropian, nëse një nga ata kushte është aspekti i stabilitetit dhe sistemi politik, pastaj aspekti juridik, legal,
pastaj edhe aspektet ekonomike dhe administratas e një kusht plëcues, dhe më thënë nuk mund shkohet ma tutje pa një proces të qëndrueshëm. Dhe kret kjo, në base në ndërkohë edhe institucionet arsimore, akademike, e bën edhe edukimin e një elektorati që një proces gjithor, përfundimisht në Maqedoni, duhet të garantohet si i qëndrueshëm, si i pranueshëm, përshkak se kishte, dhe më thënë, mos njohje të proceseve paraprake në faza, në segmente edhe kështë mërat, duke u kontestuar, tashi u arrit edhe për mu, si konstitucionalist, është shumë me rëndësi kjo aspekt. E drejta me garantuar me kushtetut për votën e lirë, ja ku realizua. Për ertë parë, përveç disa vërejtjeve të vogla, jo me ndikime të theksueshme, nuk patë dhunë, dhe me thënë medialisht u përcollën zgjedhjet, u prezentuan kush çka pat. U vlerësua edhe nga faktorët ndërkombëtar se ishin të qeta. Tashi që ju i ktheheni aspektit të elektoratit shqiptar, unë jam shumë i kënaqur që ky elektorat shqiptar përfundimisht nuk ka rënë ndikimet e dikurshme euforike të lëvizjeve politike tona që ishin nga tranzicioni e fillimit edhe deri vonë për aspekte kombëtare edhe kështu me radhë. Tashi mund kanë ardhur në një shkallë që të zhvillohet demokracia, që të kemi prurje të reja, nuk mund më ju të ndikoni në elektorat vetëm mbi bazat e qëndrimeve e politike të partive, të kreut të partive apo të blokut, ma di edhe përmes sultan partive, qëfar i kemi pas ne për një kohë, se elektorati shqiptar për një kohë ka qeni prirur në levizjet para prake që të bazohet në individin e jo në sistemet regulative, qëfar është kushtetuta dhe ligjet, dhe ja tashin në këtë konstelacion neve e kemi këto. Kjo tashi që u manifestua, duhet thënë që është vote lirë, vote e shkuar ashtu si ka dashur, dhe elektorati nuk mund ta etiketoj me elektorati ne se ka qeni joshur për këtë apo për atë. Mund t'jetë një pjesë, kjo që thoni ju, se edhe që është evidente, që ka joshur disa votues edhe leadershipi i partisë opozitare Maqedonase, edhe nuk është mua jo parti e cila ka qenë historikisht, sigurisht i ka postulatet historike, për kanë zirur mësime. Amo faktësht, edhe figura karizmetike e leadershipit të asaj partije, gjithësësi se ka joshur elektorat, edhe me stilin, me shprehjen, edhe kursësi, sa do që të mund ajo figur karizmatike të zbehet pas një pushteti 4 vjeçar apo edhe më gjatë, nuk mund të zbehet dheri në atë shkallë të përketësohet qëfar ndodhe me leadershipin e ri të partisë dhe mëro dëpëmëne, e cila shkoj s'ka shmërish duke i kapur gjitha pozitë. Tash mu e din, edhe elektorati jonë me një dije mesatare të edukimit politik, e din që se duhet të shmanget nga departizimi shtetit, dhe ma thënë këta e din dhe gjithë, se duhet parimi ndarjes e pushteteve, parim krucial të respektohet, parimi i pavarësisë së gjyqësorit. Dhe me thënë tash, këto atë shumë i ka përmendur faktori ndërkombëtare. Mediat, përmes analisteve, edhe përmes edukimeve shkollore, atë shumë janë është afirmu këta vlerat të demokracisë universale, sa që ne nuk mundemi të mbesim. Unë i shohë edhe disa nga analistët tonë të për afert të Kosovës apo të Qipërisë. Në munges të informatave më të hëllësishme për këtu brenda, do ditë patën hamendje në këta pikpa mi e pse kjo, po kore panë se jasë si jërdëm në situatë me ma pak deputet, ne nuk kemi në i humbjet ma dhe të votave përgjësisht. Mund tjetë një përqindje shumë e vojlë në krasim e zgjedet, po po të i shofin, dhe me thonë kemi dalje, kemi, por ka disperzion. Prurja në numër mandatesh mund tjetë ma e vogël, por në kuptimin e peshës, tashi jasë si jërdëm në situatë që mund të ndohë dhe që krejt bloku shqiptar të shqiptar, gjitha ta deputet që jenë, që të hynë në një qeveri të koncentrimit politik, apo në një qeveri të zgjeruar. Do të përqendrohemi në këtë qështje pak më vonë. Ja ku reaktualizohet ajo peshë. Ta ndëgjohemi dhe zotin Azimi, qëfar... Por kruciale jonë që spatëm, dhe me thënë, shkelje ligjore, kushtetuese, vjedhe masovike, mbushje kutish, këto tipare që ne etiketoheshe... Edhe se ka disa ankesa nga disa parti politike. Regull, dëshojnë se qatë ndodhe. Po, qatë. Zotja Zemi, bas gjithë kësaj cila është pesha e votës sultare. Koncentrohemi aty të pytja juaj, mendoj që dhe duhet shikuar kjo votë që doli tani nga kjo proces zhedhorë, është matematikisht të shprejhje dhe rjedhoj logike
e një situatë paraprake që kemi pas ne. Do thënë nuk duhet ta harrojmë atë dhe unë nuk dua ta paragjykoj pajtohem me pararënësit elektoratin, por mendoj se edhe kultura, mendoj edhe ky vullnet politik i elektoratit është prej një kulture politike të elitave tona, të cilat nuk kanë arritë të konsolidohen mjaftueshëm në skenë politike. Këtu dhe përpasoj elektorati pastaj sikur i lihet vetë vendos. Dhe jo rastisht në këto zgjedhje kemi numra dhe kemi moral, etik, në më thonë kemi fitus, humbës moral dhe kemi fitus moral. Pra një parti e cila deri dje ka qenë me shumë vota, tani delse është humbës moral, por kemi disa parti dhe levizjet cilat nuk kanë qenë si përfaqe, por janë fitus moral tash ata. Dhe vim të një moment kur ne duhet saksisht të bisedojmë për efektuimin, do më thonë, cilë është efekti votës, ose fuqia e votës, dhe mendoj që jo vetëm tani, por në cilët e fundit zgjedhore kemi ardhë në një konstatim paradoksal, si kur vota nuk ka fuqi për të bërë ndryshime. Zgjedhjet e para, do më thonë, me vetë faktin se kemi ne disa herë zgjedhjet parakoshme, dhe nuk kemi zgjedhje, do më thonë, proces normal, kjo flet për një defekt shumë të madh. Dhe do duhej ndoshta këtu të bëhen analiza më të mëdha ata që janë më të thirrën këtë aspekt, por unë si gazetar kam arritur ta vrej, pra pafuqia ose delegjitimimi i fuqisë së votës. Pra dikush qëndrimisht e delegjitimon atë fuqi politike të votës, në mënyrë që pastaj në deriçk të fut mekanizma gjysëm mafioz për zgjidhje të përkohshme të situatave, çfarë kemi tani, një situatë shumë paradoksale, pa të pozicion të cilin me siguri do të bisedojmë. Dhe, do të thënë, kur gjithë ne kemi pritë se ja tani vimi një situatë kur, sidomos bloku politikë Maqedon, për shembull, është shumë i koncentruar që votën ta vënë shërbim të pushtetit dhe atë nuk mund të realizojmë për arsye se ja ka defekte edhe komisioni zgjedhor, sot veç i pam vërtet edhe të vëzhguesve të zgjedhjeve, të cilët detektojnë shumë probleme dhe kanë e adresojnë shumë vërtet komisionin shtetëror, cilët nuk po arrin ta menaxhojnë këtë proces. Po edhe vet lideri i opozitës, i cili hap të shprehit dyshime, pra këtu është pra një proces i cili njerëzit sikur i ban mos besojnë shumë në atë që e japin dhe fillojnë pastaj sikur që kanë ndodhur te ne që të votojnë ashtu siç është. Ata mund të meritojnë diçka të plotësojnë në lidhje me këtë që domethënë pak a shumë pikpamjet e kemi të njëjtën në lidhje me këtë pyetje që e shtruat, por edhe jo nuk e zgjasni vetëm dy fjalë. Për shka përderdhjen edhe të një numri të votave në kuptimin e zvoglimit të numrit të deputetëve shqiptar në parlament, janë dy shkaqe të tjera që partia në pushtet shqiptare, BDI-ja, por edhe partia në opozitë që ishin edhe në marrëveshjen e Prizrenit, mbajnë edhe një përgjegjësi, duhet mbajnë një përgjegjësi politike. Legjislacioni, kodi zgjedhor, që përcaktoi, ata që në Prizreno eliminuan mundësinë që tjetë një njësi zgjedhore gjithë Republika e Maqedonisë, ku do kishim një koncentrim votës me një prag minimal, po do kishim më shumë deputet. Arsyeja tjetër është që as partia opozitare shqiptare, PDSH-ja, por as BDI-ja nuk i ftuan këta 2-3 subjekte të tjera si të reja, qoftë Besën, qoftë këtë aliancë, për një koalicion e para zgjedhore. Nuk e bën këta. Por ata vazhdimisht kanë thënë që nuk ka nevoj subjektet e tjera, po e janë i shkryuni në radhët tona. Që ajo e blokon motivin politik
të njerëzve që kanë pikë pamje ndryshe, se këta janë pak a shumë fraksione nga ata dy parti i paraprake. Rejnë, zëti Polozhani, po dhe, si su bëm bashkë opozita, po, po nuk i ftuan. Po nuk, këta kemi, nuk i ftuan, këta që kanë përvojnë procese zgjedhore, nuk i ftuan. Opozita të bashkohë. Këta nuk i ftuan një një të i votuasit shqiptar, a vjen si rezultat i pak nëqësis nga mos bashkimi i opozitës, sepse në total, opozita shqiptare ka fituar 124.127.000 vota. Po. Kundrejt BDI, se cila i ka fituar 87.000. Po, 87.000. Aq. Dhe tani, 87.000, nëse i logarisim në mandate, i vinë 10 mandate. 124.000 vota, po, të shpërndara gjithandej, po, prap vinë 10 mandate. Opozita është fituese me vota, por jo me mandate. E dini si. Tani, realisht, kush është humbës jo, dhe kush fituese në taborin politik shqiptar? Partia fituese, BDI-a, në aspektin legal mund të thirret se ka fituar 10 mandate, mirë po nuk mund të thotë që legitimitetin ma ka dhënë populli. Në kuptimin e përgjithshëm, çfarë kishte më herët, sepse 127.000 vota legitime janë shkapërdhyer dikun tjetër, pa i llogaritur edhe votat që mund të kenë shku në bllokun e lesë dhe masë atje. Atë koalicion të rjetë pak, zotin Bilal? Jo, unë do të mbyllim me këta se, e dini si, kriteriumi, metoda metodologjike e dontit, është jashtëzakonisht e rrezikshme. Edhe këta e kanë ditur ato çfarë është, edhe nuk kanë dashur të hinë në koalicionet, të ftojnë subjektet të reja në koalicion para zgjedhor, këta, po se po edhe të dy të reja të krijuara, kanë pas motivet tjera, dhe më thënë, akoma është në logjikën e leadershipit ton, akoma është bajraktarizmi. Pastaj pak duhet nga ana është dikush të fryje në përçarje dhe për të pësuar, siç kanë pësuar partitë e dikush. Çfarë mendoni ju me këtë drejtim? Kemi kështu. Jeni dakord me zotin Polozhani apo keni qëndrime të tjera? Po normale zoti Polozhani ka prizmin qasin e vet çështjeve. Unë i shoh nga këndi aspektit legitimitetit real, pra, të votave nuk hynë atë se numerikisht kush sa mori dhe sa do të merë të hipotetikisht që se të ishin të bashkuar. Realisht, pra, ajo është vullneti i votuesve, vullneti i qytetarve, ajo që partit e reja, pra, nuk u bashkune dhe ajo nuk duhet merë shumë tragjik, ato janë në një farë faze, pra, të konsolidimit, ku përvojës, ku shumë shka duhet mësojnë akoma, dhe unë këtë drejtim i përkra, dhe nuk isha thamë se që të vota kanë hikë se firë revolt, për shkak se partit e reja nuk që kanë bashku, unë mendoj se krejt ishin bashku. Këtu ka qenë mesajji, pra, i orientu, të rëzimit të pushtetit mafios ma qëni. Dhe elektorati shumë qartë e dedektoj pra, e lotësoj atë problem se ku gjindet, u jam i sigur edhe të ishtë bashkuar, do të me sigur edhe tash ka fitu. Përsëri i them, opozita shqiptare ka fitu edhe në bazë votave edhe numrit, se një pjesë mund të edhe dy deputesa ka edhe lësë dhe mëja, edhe ato janë shqiptare, edhe të flasin shqip, kërkus në nda kontestort identitetin e tyre. Kisha thënë se pra, elektorati e unif për asaj se vite me radh, pra nënshmohet duke i premtu integrime europiane, euroatlantike, rritje standardit jetësore shumë shka. Realisht nuk do të kur gjë. Pra mos harojmë se Maqedonia vitin 2006 po, për integrimet lider, nuk i kanë fajt vetëm pala shqiptare, zoti Bilalli. Pra, numër konsiderueshme ka pala shqiptare. Falni, për në qëse ju gjithkohën në bani koalicion me një partner i cili vetëm më njërë deklarative për, i përkra opcionet euroatlantike, kurse realisht funksionon me strukturin e një kondom mediumit, apo një burekqiu, apo njënit që rrunë dhi, dhe gjithë ato janë trajtohen si mik personal kryeministri, cilët punojnë pro Rusis, pro Putinit, edhe ju jeni bashkë me te, keni përgjithë si fali për ndërpesin këtë pune. Ne kemi program caktuar, emri s'ka qenë problem, emri maqëri s'ka qenë penges, si si shte përmges për statusin kandidat. Në që se, pra, personalisht kur isha këshilltar për i kryeministit, unë bajt një takim gjithëm i hapët, pra mes kryeministit atërshëm më Maqedonisë, Bushkovski dhe Karamanlis, kryeministit të Greqisë,
i cili ishte jashtëzakonisht korrekt, sa flas për vitin 2005, fund të vitit 2005, dhe tha, sa i përket çështjes së emrit, nuk jemi fajtor as ju, as unë, është një situatë shumë e ndihshme, cilët nuk mund ta tejkalojmë shpejt. Këtë moment çka duhet bëjmë, duhet që mesazhe pozitive, politike, bashkëpunim, miqësi, investime, pra mos i irritojmë, ne jemi të gatshëm, pra citoj fjalët e tij, ne jemi të gatshëm të ju përkrajmë me emrin e përkohshëm. Ishte Republika Jugoslave, më qoftë të gjitha instancat e integrimit dhe mandej do të ketë ndryshime, ajo punë si do të përfundojë nuk mund ta paraqitoj. Kjo janë fjalët e kryeministit. Erdhi një person këtu, jo se zditi, që udhëheqi si kryeminist i Maqedonisë, por i cili me siguri kishte plan të jap proces të ndërpret dhe ta kthej Maqedoninë nga linja, nga Rusia. Dhe jo rastisht kemi kapital investime të cilët janë dyshimta, si mos sferën e sportit në Maqedoni, sferën e turizmit ku mund mobilizoni mas pa të njerëzve shumë ma letë se në sferën e ekonomisë, prodhimit e kështu me radhë. Pra, kemi një këthim radikal ku përgjegjësia është, po ashtu edhe faktorit politik shqiptar dhe emri u lansu vetëm që masën të mobilizon dhe procesin të blokon. Pra, në vetë, qeveria Maqedonis ka dash blokohet në procesin e intervjusit. Qëllimi që ka bëjtë të blokohet. Mande pa ditë një gjyka që s'ka lidhe, dhe atë e bënë qëllimi që të provokon, pa në gjerë që me dialog, me biset punën të atë e kalon. Mendoni se kjo çështje ka qenë kruciale për shtetin e Maqedonisë. Për Maqedonën si do zgjidhet tani? Në shkupti mendon do. Çështja e emrit? Po. Çështja e emrit tash është një problem, mund mendosin. Nëse krijohet vullneti politik, nëse opozita vjen në pushtet. Jam shumë i sigurt se diplomacia gjithë, kështu si funksionon, do të jetë shumë më tolerante, do të instohet që emri, okay, paralisht bisedojmë, do të bisedojmë 3-4 vite, por bisedojmë edhe për integrimet. Pra i fillojmë procesin, ky i blokoi gjitha segmentet. Nuk ka faktor politik që thot, thulemi, ta zgjidhim çështjen e emrit dhe u zgjidh. Fundi fundit ja, kemi ne problemin për detin territorial mes Kroacisë dhe Slovenisë. U pajtuam të bëjë një gjykatë arbitrale. Dhe ajo Ostrovi. Po ajo tash bisedon bën 4 vite, 5 vite. Vazhdon problemi pa. Diplomacia nëse shqiptarët e te kaluan atë pragun e nacionalizmit dhe votuan një parti maqedonase që jep një shpresë për një të ardhme më të mirë, stabilitet ekonomik etj etj, maqedonasit nuk e kanë te kaluar, thatë dhe ju vetë në fillim të këtij debati, që nuk e kanë te kaluar dhe si mundet të zgjidhet kjo çështje, përderisa Nikola Gruevski si lider i partisë ka fituar më tepër vota sesa realisht lidhja social-demokrate. Pro jo dhe krejt. Mund të regon tash një shok i mirë, i cili meret me shkrime, propagandën e cilja ka ndodhë në pjesën në Maqedoni, për mes mediumeve servile ose të kriminalizuara, ma mirë, thëmë, të cilët pra, 24 orë ka rotullu rezicet mëlaja që Maqedonat u kërsnohen nga Shqiptarë. Se do të duhet shprëngune, se do të duhet fëmi të mësojnë do mëzdo Shqipë, se do duhet pleqet do mëzdo Shqipë, se do duhet shprëngune. Pra, një propagandë e qudishme, e cila edhe njeri unë normal e fund në të shërbim. Pra, një propagandë e tijë, do mëzdo do të kishtë efekt një durë, dhe faktorin do këta këtë punë e di. Po këto e mbrojtja e fundit e krimit organizuar. Ative nuk intereson asë që shë Maqedone, asë më pak dhe i nacionalizëm, lirish mund thëmë se Gruevski zero është nacionalist, Fiqishë dhe Miloševiqi, ato janë projekte për mobilizimin e masës, koncentrimin e pushtetit, krimin e organizuar dhe patriotizëm të rejshë. Kjo është formula që funksionon. Atëre, zoti, me meti qëfar me ndonë ju? Pa, zë gjithë... U hapën shumë qështje pra... Po, me sëri pak e bonë geopolitikë... Në aspektin geopolitikë... Fushë ka marrëdhënie ndërkombëtare. Unë më shumë fokusohem nga marrëdhënie ndërëtnike, aspektin e kësaj, sepse jam marrë me këtë temë, kështu që tash se cili do të flasim në temën e vetë. A mirë po, do të lidhem me këtë që ju tha. Është një... Të një lokal politikë. Ja, ja, në kështë. Është një mashtrimi marrë në fakt, dhe është për të habit pëse opinioni edhe Maqedonia dhe Shqiptarë nuk e detektuar. Nësi shofim votat që i morë LSDM-ja, votat Shqiptare, temi 30.000, ashtu? Mbi 30.000. 20.000 letë jenë, që i ka marë LSDM-ja. Osa vota i ka marë jo Maqedonia e VMR-ja, sepse në s'kem pas asë një parti turke, rome, ose sërbe, ose boshnjak,
që kanë kandidu vetë. Kanë shkuar me Vëmëron, kryesisht me Vëmëron, me LSDM, koalicion kanë shkuar disa parti më të vogla, po mendoj se shumica e votave, ose një numër i konsiderueshëm, e supozim. Jo, është fjala këtu sa për shembull maqedonët mund të votojnë partitë politike shqiptare. Po, kuptoni? Vetëm në këtë drejtim e kisha. E kuptoj lokale dhe e kado. Unë desha këtë ta them se ata e bën, do të thënë, kjo është tentu për një parti politike, por nuk ka pasur sukses. Po, e kuptova. Po problemi është se më njëherë pas zgjedhjeve zëdhënësat e VMR-s thanë se ja Zaevi ka marrë numër të madh pas shqiptarëve, edhe sot i pash nëpër to sociale, media sociale, rrjetet sociale. Rrjetet sociale shkruan maqedonisht dhe pastaj kur vjen te partia e shkruan LSDM me akronim shqip. Nuk e shkruan SDSM, po shkruan LSDM. Do thonë bën një talje, një nënçmim, edhe është de facto nënçmim i konceptit qytetar, është edhe nënçmim i asaj që faktikisht edhe Zaevi tregon një guxim, kemi sinqer dhe ta pranojmë se ai tregoi guxim sepse tha se gjuha shqipe duhet të përdoret, domethënë të jetë zyrtare në gjithë vendin, pse jo? Lideri të jemi të transparent deri në fund, domethënë ai ka dhënë shumë deklarata dhe kanë qenë kontradiktore. E kam të qartë natë, po realisht kanë qenë shumë kontradiktore sepse derisa një herë thotë do, nëse është nevoja, do hapet edhe kushtetuta, do ndryshohen ligjet, do zyrtarizohet. Edhe bëdia të ska nevoj. Flet di shka të kunde. Ma dhe bëdia të ska nevoj ndryshohet kushtet, sepse është e qartë. Edhe si pas me është e qartë kushtet. Se ditë, zoti Pollxhani është më e thirën për atë. Po jo, kushtetuta nuk e pengon dhe me thënë zirën e ligjit për gjuhët, edhe aty mund të definohet qartë. Se për të di shuhet se gjuhë shqipë është gjuhët 20%, që është një, për mu kjo është në shmi më i matë i gjuhë shqipë, ku me përqinje parlamentohet. Po problemi është se të votat, Zaevi të regon një guxim sepse i rezikon të hum votat e Maqedonëve. Mirë, po kjo nuk ndodhi, në fakt. Që që është një fenomen i ri, edhe është ndoshta mund të merret edhe si vazhdimësi e asaj që ndodhi gjatë vitit kaluar dhe këtij viti, ku kishte një bashkim, edhe kjo shkon në favor të tezës së Merselit, ku thotë se ekziston një masë kritike, u kriju një masë kritike, e cila deshit të ballafaqohet se ta kundështoj kapjen e shtetit. Dhe kjo ndodhi në fakt me këto vota. Tash është pyetje tjetër se sa votuesi shqiptare kanë pasë këtë ndërment ose atë ndërment. A ka qenë dëshprum pse opozita shqiptare nuk u bashku? A ka qenë dëshprum vetëm nga partia në pushtet dhe partia tjetër parlamentare? Po me që kësaj radhe apo kishit pa tepër opcione politike shqiptare të votojnë? Kjo sigurisht që është një pjesë e kësaj revolte. Prandaj thash në fillim se si pas me, më thonë, një pjesë e hidrimit të votuesve shqiptarë, ose unë kam bisedu dhe me njerës. Aq më tepër, do rajone, Slupçani, Malina, Breza, Araçina. Unë me njerës, personisht më kanë ardhë, pa i pyetë më ka thonë unë dhe votoj për LSDM-n, sepse janë dëshpëruar nga partia shqiptare. Kjo është e para. E dyta se paftësia, se ne e pamë në këtë periudhë, se të partit e reja kishin edhe mjaft fërkime, dhe më thonë, kishte vetëm se nuk u bashkun, po kishte edhe fërkime, kishte akuzat ndërsjela, edhe më thonë se edhe kjo ndikoj në mobilizimin e, ose... Po në fakt nuk pam ne platformë të një fillës. Ajo është qëtër tenë. Platforma është qëtër tenë. Nuk kishin do një përmbajtje, kushe di se qëfarë. Okay. Të faktën nuk arritën që ta tregojnë në opinion, edhe pse kishte debatet të shumë. VMR-ja kishte platformë, edhe BDI kishin platformë. Mirë po, kur ti ndëgjën telefon se që kam bo, platforma nuk ka në një peshë shumë të madhe. Jo, e kisha fjallën për partitë opozitare. Partitë opozitare i murën votë pësë ishin popullishin dëshprum prej partitës në pushtet, ose partive në pushtet. Mende se kjo para zhjithesh. Po një kosisht, unë mende se ishin dëshprum edhe nga vetë partitë e reja që nuk arritën të bashkohen. Mirë, po kjo nuk është fundi i kësaj, i këti fenomeni. Unë mende se kuptohet se tani është pyetja e parë se a do të mund të formohet qeveria ose nuk mund të formohet qeveri, dhe kjo është ndoshta pikë tema numër 1. Mirë, po paralelisht me këtë temë, mendoj se në Maqedoni krijohet edhe një realitet i ri politik, i cili hapi i parë, domethënë Zaevi si një lider e hodhi dhe shqiptarët si votues e
faktikisht unë e shoh këtë edhe si një ja vlerësuan guximin atij. Tregu se edhe ne jemi të guximshëm edhe ne të votojmë ty, edhe pse nuk është kollaj për një shqiptar në Katunë dhe në Saraj, të shkojnë edhe të votojnë, të rrethojnë një parti më qendër. Kjo është punë e lehtë. Po e përmenda që në shëndet sepse po nuk ka ndonjë background në të kaluarën në të mirë të shqiptarëve. Atë dimë shumë mirë, politike shumë Maqedonas. Po unë e kisha fjalën se këtu u paraqit një guxim, edhe një afrim i cili ndoshta mund të prodhojë një cilësi të re dhe ndoshta unë shpresoj se kjo do të jetë një shtytje për partinë shqiptare që të redefinojnë vetveten edhe të ndoshta të paraqiten me ide më të reja, të cilët janë në hap me kohën, sepse ne kemi gjenerata të reja. Dhe unë sa i shoh liderët e partive nuk janë në hap me këto, se kemi teknologji të re, kemi informata të cilat janë burime. Të gjithë kemi fëmijë në shtëpi dhe dim. Nuk janë informata të televizionit. Çfarë kanë nevojë? Edhe të mohallës ose në për odat burrave, po janë informata të botës. Do të thonë ti në celular ke lajmet botërore i merë, edhe botë kuptimet kryohen dhe në basë asaj. Kam përshqipje se parti tona nuk e kanë kuptu këtë fenomen dhe prandaj ndoshta ndodhe kjo që ndodhe. Edo, vetëm me një fjali do të hikë geopolitikës që thot Ibrahim. Vetëm mos të zgjasni shumë sepse... Ka një indikacion shumë serios. Pra, vetë fjala veç parti politike shqiptare se dhe është të mpengu të shkove të fundit, që se s'keni bë kur gja për shqiptarizm në thiri, parti politike shqiptare është problem serios. Pra në që se nuk keni kryu kushte elementare që të instoja e popullat, për vetëm një elit që ka jetu mërin mara mese, prej një personin matë fjesht, fizikisht që ka pru në mërin në 10 milion euro kapital dhe thirin shqiptarizm, problem serios. Dhe jo rastisht linë, Tanusha, Breza dhe Araqina. Konflikti 2001 fillon në Tanush, ku tash LSDM-ja merë 90% votave, përfundon në Araqin, ku LSDM-ja merë 70% votave, ku shumë komandant që ka reziku jetën, marim pjesë në votime dhe ndimojnë, nuk mund të nënshmonjat. Shifni ku është gabimi dhe ku është problemi. Pra, nuk e kisha vlerësu këtë segmentin barë zinë, edhe pësa prapë qëndroj në atë qëndrimin tim se elektorati shqiptar është bërë shumë i menqën tani dhe din të identifikoj dhe plus asaj është shumë i vetëdijshëm për dallim për vetë elektoratit me gjithon se krimi organizuar mund të rëzohet vetëm për mes rëzimit kërëskit. Po këtë shqiptarët e vërejtën dhe e dënuan, në ndërko që Maqedonasit akoma se kanë dënuar. Këtu e pata fjallën edhe unë. Ta shflasim për atë elektorat. Po populata Maqedonë mund të vazhdojë. Te votat e shqiptarëve, dhe thëmë, për cimë përflasim. Sërish, mendoj unë vim të ajo që unë insistoj të fokusohet vëmendja dhe ekspertve dhe njerëzve cilët meren me politikë. Ne nuk mundemi tani për tani të paragjykojmë as LSDM-n, as Zaevin, se pse dhe si, sepse vjen koha dhe ajo dëshmohet se çka do të bëhet me ato vota. Dhe mu më intereson tani për shembull, shtohet një pyetje, ato vota Zaevi i përdori dhe deshtit i përdori për të rrëzuar Gruevskin, për të bëjë një shumicë votave, për arsye se ai në zgjedhjet e mëpashme u pasën, nuk i mjaftojnë votat në korpusin e vet etnik dhe ka dashtë të zgjeron ato. Është njëna që mu më ndesi pyetje dhe e dyta vërtet do nai përmes këtij faktorizimi të brendshëm të a është veprim i sinqertë të votës shqiptare të ta shprehë, ta përkthen në pastaj në këto që zoti profesor do të na shpjegon më mirë, në kushtetueshmëri, në konstitucionalizëm, në status të shqiptarëve. Dhe mua kjo më intereson, mendoj unë, se sa dhe motivet që po flet edhe profesor Bilali me drejtë, domethënë ka shumë motive, por prapë unë mendoj se unë për veti, ndoshta jam naiv, po kur nuk kum shkën men, jam ja dhënë votën në SDM-s, ja po jap një deklaratë shumë naive, ndoshta, për arsye se janë katër parti shqiptare.
Hajde njëna dështoj, dyta dështoj, po janë edhe dy tjera, dhe më thonë, po kjo flet për një tjetër kulturë, më ndaj. A jemi realisht të pjekur si shoqëri shqiptare, si shoqëri në përgjithësi? Një aktu po flitet, shikë, më falë, ta jap një mendim. Për këtë veprim. Unë mendoj se kjo që ka ndodhë tani, kjo mund të jetë edhe një sinjale në prezidentet lokale. Flet për një pamundësi për të menaxhu pak nësi, në më thonë, elektorati shqiptar u ndodhë në i vetmuar, si të themi, dhe në vend që ta adreson atë paknasi aty ku dohet, e adresoj dikun tjetër kun. Dhe kjo është problem krucial, me ndajon, por këtë dohet kërku pak ma thellë, dhe më thonë ato që ja dhe profesorët për e thonë, se një parti shqiptare sa është vërtet shqiptare, dhe unë këmë dëgjue, ma dje dhe shumë njërë banale, të thonë njërëzit, po ti, mos i tik, po koalicion me një Macedon, hajde, s'ka nevoj votën time me qupe, që i direkon. Por edhe kështu rezonojnë njëzit. Por kjo është shumë prengose në orën tjetër, pse kemi arë dhe në këtë dërejgje. Zotë Profesori, në pika të shkurta, sepse do doja pak edhe për koalicionimit. Para se të pranoj pytin që të radhës që e kjeni, unë duhet pajtojnë plotësisht me zëtin Zemi se realisht heret ka qenë në këtë pluralizm që fare kemi, qoftë edhe me subjekte të reja, të dëshpruar me subjekte para prake, të shkohet hapë në drejtim të derdhjes se një pjesë të votës të bloku opozitar Maqedonas, edhe une jem befasuar. Edhe pse, tash i po shifet se, krejt kjo në një farë mënyre ka ardhur, edhe si pasoj se një regjim, qëfar ishte kjo i vëmëros për ka qko, dhe më thënë në rrug tjetër ka qene pa mundur të kufizohet, çmimet e asaj pa mundësie i paguane dhe partneri i koalicionit, dhe më thënë, bëdhia hiqë dopsive të veta të tjera në mos përmbushje apo përmbushje të pjesës matë madhe të programeve të veta, në mos kufizimin e mirëfil të regjimit përkesuës të Gruevskit, po i pagon edhe aj, dhe më thënë, çmimin. O, zotë Pollozhani, po tani, mirë po është, heret të elektorati shqiptar të dëshprohet, edhe që kuhet të shi, sa vota shqiptare në këtë rast e derdhur, tek një parti politike Macedonase do të ndikoj që statusi shqiptarëve të përkthehet edhe në kushtetut. Edhe si, une e shoh aspektin konstitucional pak më ndryshe. Ne jemi në një krizë në vazhdim që sa ko. Se fushata është premtim, me gjitha të realitet. Ne vuajmë për mos përmbushje të postulateve kryesore kushtetuese, le plus në shqiptarët që kemi motive të tjera për rritjen e statusit. Po, a ka shqiptar që është iknaqur me shkallën e barazis, që është parim kushtetues? Nuk ka. A ka shqiptar që është iknaqur me jetësimin e parimit të ndarjes e pushteteve dhe me pavarësimin e gjithësore? Nuk ka. Dhe më thënë, gjithë jemi të pak naqur mas parim me këto postulate që jenë. Pastaj edhe me pozitën e përdërimit dhe zyrtar të gjuhës shqipe, se ka pikpamje që thonë se me një liqë pak maj fuqishëm mund të avansohet përdërimi i gjuhës, që unë mendoj se pa undru kushtetuta njës mund të arrim barazin zyrtare të gjuhëve. Tjetër është që përdërim matë-math mund të arrijet, duke ndryshur. Dhe të kjo është përtej marveshje së okrit. Po, sigurisht, mirë për marveshje okrit është një postulat dhe fryma e sajtë duhet vazhdoje në drejtim të zgjerimit. Profesor, në të njëka se ju e një ekspert i drejtës kushtetuse, dhe ajo është lëmija ju. Por përgjithisht, kushtetutat moderne funksionojnë me logikën e plafonit poshtë. Pra, çdo gjë është e lejuar përveç nëse nuk është ndaluar. A mos nënshmuese se për ne mbetja në kushtetut përqindje, pa u përmendur gjuha. Pra, bisedojmë se për ta ndryshuar kushtetutën, ju duhet 80 vota. A unë vetëm për ato. Ja, priti vetëm për 80 vota. Qëse nuk i keni 80 vota, atëherë duhet të intervenoni, derisa ti bëni 80 vota, se intervenimin kushtetut i domosdoshëm. Po qëse nuk i keni, derisa të mbërini, duhet të interpretoni afirmativisht atë që i keni, sepse jo rastisht, pasusi di, i amandmanit për gjuhën fletë për gjuhën e dytë zyrtare. Që me thanë, aty interpretimi pozitivit që ashtu dhe se veç kam bëja spjesë marfin i bisedimit. Atëherë me ndoheshin nga ekspertët dhe jashme se dy gjuhën janë i maqenia në shetë dy gjurë. Jo, unë nuk duha të shetë ndalimi në detalet për në tardmen. Ne, po ne kemi një situatë që amandamentet kushtetuese për ndryshimin e kësaj kushtetute
ndodhen në parlament, është ndaluar procesi i miratimit të tyre, që 2 vjet është stopu, ku nuk ka avancim të çështjeve tona. Dhe ne mediat, por edhe shoqëria civile, ekspertët i denoncuan atë kapacitet ta mandrojnë. Dhe tash është punë tjetër. Dhe me thënë e kishte VMR-ja me BDI-n, e kishin kapacitetin edhe kushtet të prurës. Por nuk u sol. Tashi për në tardmen, mu mjafton, zgjidhja e krizës mjafton që përfundoj një proces pozitiv, demokratik, u arrit një prurje demokratike që ndryshme, edhe naturisht, qeveria që do zgjidhë tashi, qëfar do qoftë ajo, dhe me thënë, unë nuk besoj që do mund të arrije të avoj një mandat pilot, për shkak të brishtis që do të ketë, edhe për shkak të obligimive që fari ka për t'i zgjedhur. Prandaj, në një synim tjetër mbas 2 viteve, tash i le të jetë një për mua, po si profesor, po edhe shqiptar, mjafton të kjo qeveri, qoftë e koalicionit të zgjuar, qoftë një qeveri e një minorance të brisht, të mund t'i çojë proceset nga marrëveshja e Prizhinës dhe nga raporti i Prizhinës i Pribes. Po u bën këta apostullata, aty është edhe marrëveshja e Ohrit e tanguar si element, atëre do mund vim në një stad. Ku mund të pjekonin edhe për këtë pjesë. Por unë besoj që nga ky proces gjithor do nxjerrë mësim edhe VMR-ja në kuptimin e emancipimit të elektoratit vet në raport me partnerët e koalicionit çfarë i ka pasur, se nuk do të mund të përbuzë deri në shkallë çfarë i ka bërë. Vetëm ashtu besoj. Unë pajtohem se shqiptarët nuk mund t'i përfitojnë askush aq mirë sa që mund t'i përfitojnë vetë partia shqiptare. Mirë po, arsyeja sipas asaj që unë e kuptova nga kjo që ndodhi këto ditë, pse shqiptarët vendosin të votojnë për një parti maqedone dhe jo për parti shqiptare, është se partia shqiptare u shëndrun jo në përfaqësues të tyre në pushtet, po në ndërmjetësues ndërmjet shqiptarëve dhe partisë maqedone. Do thonë ndërmjetësues, se nuk këmbgulën që premtime që ka dhënë elektoratit vetë ti realizojnë. Po, thanë, nuk na pranon ki shefi. Edhe shqiptarët thanë atër, nëse është kështu puna, pse ne ndërmjetësues pagojnë qëfi matë lartë, shkojmë direkt, bëjmë pazar, kështu të tenë në thojza, ma atë që mund të kry punën. Kjo është realiteti. Pse t'ja votët ti, kur ky shkona tjetët, flamuri jo nuk është zvoglu, po tjetë e zmadhu. Ska problem. Pse ska problem, ku ka problem. Atër të mami, po jap ti votët edhe baj një farë marveshje. Mos për kur gjë tjetër, vësh për të ndalë këtë regjim, e mandej, përbavon, prandaj unë nuk jam... Po, mendoj se partijë shqiptare janë përfaqësuesit më të mirë, kuptohet, është natyrshme ajo. Mirë po, nga në tjetër, mendoj kjo situatë bëri që shqiptarët të vendosin për atë që ti ndëshkojnë në një mënyrë, partijë që vethonë që nëse ju nuk në përfaqësoni ashtu si që në premtoni, atë e së në duhen, ne votojmë për atë që ndoshtë të mund të abajmë më mirë punë. Pa dashë që të argjëm, ko vetëm një fjali, mos e arrojmë e një segment tjetër shumë të rëndësishëm, i rritimit të masës shqiptare nga retorika nacionaliste, e liderit vëmëros dhe mediumeve cilë ishim për krafti, pra e bëri që njërëzit si kur për i natë dëshiroshin ti revanshohen, pra partis një piesë e konstitueshme edhe në këtë variant, pra kanë rezonu dhe risa kanë votu në këndërim. Si do që tjetë, unë mendoj se me gjithate të regohet për një elektorat që sërëzisht është i pjekur dhe të regohen pra indikacione që në tashmen gjdo kushti cili merë për gjësi. Do të ma sërëzisht të lëvërështë. Një pykje që u imponua për momentin, cilat shtresa votuan lesë dhe mënë? Brefën, me në pjesë të konsiderush me njerë dhe pjekum, pra shkolluar, nuk mund flasim se pjesa dërmuse ka qënë rurale dhe e parë si murë, për kundra zi. Ato që ka gjendë parë si mu, tradicionalisht këmbetet, i kemi borç filani dhe ka vazhdu që është të qenë. Realisht. Jo, unë kam levis që ashtu e kam vete dhe punë, edhe kam taku njerës në dyshëm, edhe mund të them se është një fenomen i veçantë, se ka njerës dhe me thamë të arsimum nivel shumë të lartë, po ka edhe njerës
mire me punë të thjeshta, me zanat, automekanik, ose ku diçka, ose mshetë në pazar, dhe njërës të thjesht në për fshatën, se ne e panë se kishtë në për fshatën, ata nuk janë profesora tje, se s'ka ashkot mes me jo universitet. Britet mo despozume. Po, është një fenomen se, tash kjo është pak, mendoj se populata shqiptare në përgjësi, ju shqip një emisione, të shumë, nëse me deklarat për një bujko më tjesht, kanë mendim shumë qartë, sepse është edhe tradita jone ku vendimit, me thane, dhe kjo banë që unë mendoj se ne pak e nënshmojmë këtë pjesë të elektoratit, se vetëm ata që kanë mbaruar një fashkolle, sa ta dinë, nuk është e vërtet, dhe kemi njerëz në përshatna që s'kanë kur fashkolle, po e kanë mendimin qartë edhe kështu pa kur farë ngjecesh. Dhe mendoj se një pjesë e madhe ka qenë pikrisht populata që është në fakt në zonat rurale. Mendoj të arëmë lakësëm të hasë. Po, të kalëm të koalicionit. Duhet shumë me udalë të kjo bashkë. Shkurt, nuk kemi analiza thukë. Shkurt, po thëmë unë kam bisëndohë një sens shumë pragmatik. Unë dja sot bëzi për më tregojnë njëzit një fshat afër Shkupit, me vite s'ka pas infrastrukture ku i di unë, edhe një parti shqiptare, 2-3 s'kanë mujtë me këba kujgja, ka shku të vëmëroja të Nikola Grojevski, jam ka regullu për një avdeta të mura, edhe ata shumë këne ashtë. Ku se karën dhe që kishin e thejnë ku të dojnë? Më thonë, a pëse se kam e parti shqiptare këtë? Kjo aspekt është sociologik të ashtë që së se kam e siru, më mëron të abuhe këtë. Nuk është problemi. Edhe nuk ajde le të fasim pak për koalicionit. Me rëndësio është që sa do pak edhe ajo votë, për qëfar do arsyës që të ke shkuar atje, është më lef ndaj regjimit të Grujevskit, edhe në dëshkim paka shumë edhe për prurjet e subjekteve tona. Mirë po nuk o, diqka aqe madha sa që të nabregosa se ne nesër do të umbet potencioni i leadershipit shqiptar. Jo, për kundrazi do të kurajon do edukim. Për koalicionimet, tani, le të flasim fillimisht për koalicionimet në taborin politik shqiptar. Kush me ka mund të koalicionat? Kush me kë ka mund të ketë koalicionim të natyrshëm? Të shi, jo unë, pëthëm nga pikpamja, dhe më të në vetë kodit zgjedhër, për mundësit, jo nuk ka filozofi, për njerë në edukimin politik të leadershipit shqiptar, akoma më bisundon kredoja e unit. Edhe shumë shtirë, po pikrisht fuetat nuk i lejon në partit politike shqiptare që përnë bashkë. Në mandej, edhe historikisht është kësisoj. Dhe më thonë edhe shumë shtirë e përgjecin e bartin të trupat e vetat partijat, në mënyrë që do njërë kryesit e partive, këshili qëndror të vendose për diçka, por edhe dëgjyshmëria e theksuare e atyre antarve, të atyre trupave, ja le përgjecin kryetarit, të cilë të vendosë kryetarit. Mun ka rastisur t'jem një vjetë dy në një parti politike në Maqedonia dhe vazhdimisht, a kryetari shpesh kishte nevoj për mendime të ndryshme, se nuk mund t'ishte pekamberaj që t'ishte i gjithë dishëm, dhe sa do që kishte filozofi politike, kishte nevoj do njerë, të rje dhe t'i bisedojmë gjana. Mirë për të tjeret, të mësuar që, jo, saj se t'ja lëm këtë pun kryetarit edhe lëm të vetmuar në mendimet e t'i filozofi. Dikujt edhe i konvenon edhe dikur e kryon një bindje se vërtet. Atërë në basë përvojës që e keni, si... Kur nuk bërë këta, shumë fështirë është me bërë koalicione. Si mund të kemi, qëfar koalicioni mund të kemi, kush me ka? Unë ndigjosha debatet që ju organizuat këtu në mundësin për koalicione para prake, edhe si të mos për ta e pa mundur. Dilëshin njerës nga pozitat me kredibilitet qëftë të vujtjeve politike, si qështë e kryetari i të përndjekurve, dhe zëti Shpëtim Pollëzhani edhe të tjerë, që t'i ullin. Edhe së mund të gjeshin formullë në pikpamje të kriteriumeve për ndarjen e kulacit në drejtim të listave që do t'i bëshë. Koalicion qeveritare ka fërë. Jo, po, koalicionime... Shumë ma kolaj ka qenë atere, se sa tashi. Tash e kanë edhe ma fështirë, sepse tash ka pikpamje tjera. Besa thotë, unë i kom fitu më shumë se ju, edhe këta, edhe më thëna shumë shtirë. Por, besoj që do jetë përgjithësie madhe, ta shfrizojnë, ta kapitalizojnë këtë nevoj, këtë nevoj, tashi, të bloqeve, dy bloqeve maqedonase, ta kapitalizojnë, mjaftueshëm, për një periudhë dy vjeçare, nuk themu në përmatepër, në përmbushje të 2-3 qëllimeve nga marveshje e përgjithës në raportin e Prigës. Ma mirë, ma dobishëm, për gjithë ne, se përmbushje e atyre
detyrave nga Pribeja, pastaj do të dalin. A kush do t'i përmbush? Për të përmbushur ato rekomandime, duhet që të bëjnë koalicionime me Zotëbollozhanin, sepse duhet... Mas parë, ka s'mund të bëjnë qeverin, nuk mund të bëjnë qeverin. Ajtë bëjmë ma real, kështu të konstatim. Realitetin... Po, akoma hipotetike, se s'kemi në raportin përfundimtar të Komisionit Shtetëror Zyrtar. Kur farë reformash, profesor. Me këto numra që kemi hipotetikisht flasë. Dakor, dhe të mi ju aspironi, profesor, aspironi ju në një drejtim që është ma i kolajshëm, por nuk është. Jo, ma i vëshirë. Po. Ma i vëshirë, kjo që e thamë, ju më për cilë. Pra, problemi kyqë është momentalisht, se duket edhe faktori i jashtëm binde se reformat nuk janë të mundshëm. Deri sa në pushtet të zoti Nikola Gruevski. Nuk thëmë vë moroj. Nikola Gruevski. Familja e cila menagjon me shtetin, me fatin dhe fatkeci. Këtu është problemi kyqë. Qëse ne presim se zoti Nikola Gruevski do të bëjë reformat e Pribes, ajo është andër. Pra mos e bisedoj. Tash ka duhet bëhet që zoti Nikola Gruevski të përshëndetet me politikën. Pa përshëndetjen e tij me politikën nuk bëhet kur gjë. Asë është e mundshme të përshëndetet politikën. Nuk mund të bisedohet ashtu kur ka fituar aq mandat. Profesor, kushtetuti prapërsëri jep profesori drejtësh kushtetuesit. Kushtetuta është shkruar se mandati i jepet partisë që ka fituar më shumë vota. Qofsa e brenda 20 ditëve nuk plëson cenzus, pra nuk plëson shumicë. Jo, më shumë vota, më shumë mandate kush ka fituar. Po, po, më shumicë, jo më shumë, pra jo 50% plus 1. Atë mesin e artë ka prokuroria speciale. Pra, qofsa nuk i plëson brenda 20 ditëve, nuk bën qeveri, mandatin e merr pra partia e dytë, që në Kosovë nuk e kanë kushtetuar këtë formë. E pra, kjo është kushtetuese. Qofsa pra besoj se partitë politike shqiptare dhe qatë e presë. Gjitha, ani se ju këtoni ka ndasi. Mendoj se faktori ndërkombëtar është duke i balansu shumë qështje, shumë shpejt dhe të shofin se kemi, do të kemi unitet. A do të kush do të detyrua se jo. Fakt që shqiptare do të kjenë unitet dhe do të shofin se qëfar drejtimi duhet marin, a i drejtimi është definitivisht i pastrimit me strukturat kriminalizuar që menagjojnë me shtetit. Ska rrugë tjetër. Tu duhet të ndimojmë edhe ne, mos presim vetëm për faktorin në shpa, gjo se gjithë partijë shqiptare të bëjmë bashkë, a mund shumë kolaj në këtë rrasë bëjmë bashkë, zgjedhët janë kryma, jo për 2 vjetë, sa thunë ju. Unë mendoj se maksimalisht 6 muaj duhet zgjasë. Sepse nuk mund të funksionuar kjo qeveri i pakicës. Hub legitimitet e kredibilitet. Pra shumë shka ka. Pra shumë e rëndësi është që vjen një qeveri e cila do të deblokon situatën në gjithësi, do të institucionalizon një farë repartit veçanë, pra, të kuadrë të gjithësisë ekzistuese që ka merret me ato përgjimet që janë lidhur me prokurinë speciale, dhe atëherë pra mund funksionon, qëse nuk kemi përgjithësi elementare, ku shkon burë për gjithë të javari, nuk ka as pribe, as kur gjanë. Zoti Bilalli, një pyetje shumë konkrete. Do me thonë, partia shqiptare që ishte derim tani në pushtet BDI, sërish mbetet përcaktuese apo shtyllë kryesore për formimin e një qeverie të re. Cila është partia e dytë e tretë që duhet të banë koalicionim? Tash është raporti i tillë se asë një parti edhe BDI. Sepse këtu kemi një spektë të polarizuar sa që nuk arritën të mirën vesh para zgjedhjeve, si do ja bojnë tani? Shif, në që se mendohet me logikën se të të shkojë vëmëroja me BDI, nga bimë është e punë. Edhe numrat janë 61, që nuk mund funksionohet që vere me aqë, dhe pse mund fitohet legjimit e përsa është funksionale. Por mendohet se ma shumë loja është shumë ma e gjanë se numrat. Loja është definitivisht, ki moment shfrizohet që të pastrohet situata me krimin e organizuar. Te e din shumë bukur faktorin. Kështë shantë nuk besoj se të aleshon. Edhe përta të bëjmë në mënirë shumë plastike. Nuk të bëjmë në mënirë shumë vrasë si që bisedojmë në këtu. Nuk të bëjmë në mënirë pat dukshme. Por unë thellë besoj se faktori jashmë do të kishë definitivisht që të pastronë shumë gjaja në vëmëro. Pra në vëmëro, jo vëmëro, në vëmëro, në kreu në vëmëros. Dhe këtë drejtim shqivarë dojtë kësë kënalë të kuptojmë, bashkarish qofte edhe për 6 muë, dalin, funksionojë gjykatën. Qëse bëhet kjo qeveri, bëhet vetëm të funksionojë gjykatën dhe të fillon pra zgjidhja juridike gjysore probleme. Ska form tjetë. I shkoni rrët e rrët, po nuk e thoni që vimë. Po, e thoni që vimë. Po, realiteti, unë bindja ime se vëmëre dhe të përpishën në gjdo mënyrë që të formojë qeverin, qofte dhe
qeveria e pakicës, sepse këto profesori më mirë e din se parlamenti ka 123, do të thonë duhet 162. Jo, rregullon 123, po ama 120. Ama 120. Momentalisht jo 120. Sipas raportit të funksionor. Po, e di, ama në kushtetutë është numri 120 deri 140, në varësi nga ligji për zgjedhje, është leju një amplitud aty. 61, në të dy partim... Me 61 vota... E bën qeveri. Edhe unë mendoj se ata nuk hezitojnë. Nuk hezitojnë shumë për ta bërë, qoftë edhe kështu e dobët e luhatshme, sepse ata e kanë punën ngushtë. Kjo është e qartë. Edhe po, nëse ata e kanë me seriozisht për të ndërtu shtetin, duhet thonë se kjo qeveri nuk është qëndrueshme. Mirë po, unë mendoj se ata të regunë se nuk mërziten shumë për shtetin, po mërziten se si ti shpëtojnë ato pozicionet e tyre që janë të shumë diskutabile, dhe prandaj mendoj se ata nuk dhe bëjnë shumë. A ti mendoj se ka mundësi reale që BDI-ja ta shkonë? Kjo është pyetja që ne duhet ta... Rezervohet, pak shika ambjetin. BDI-ja siguri se është në një situatë shumë të vështirë, sepse nëse shkon kështu në qeveri... To është gjithet lokale, i shkon në shvëmëron, a e vdekje prusë, është vetvrasje politikës. Pa, është rësimi jonë, pa është ata më vare... Mijo, nuk është qëllë se cilë është mirë. Mirë është që kishim qeveri tjetër. Analiza është se vëmëroja në gjdo mënyrë dhe përpishet formuaj qeveri. Edhe është tashmë mbetet BDI-ja dhe partit tjera shqiptare, sepse nuk është BDI-ja në pytjo, mende se dhe tjera të ndoshta mund të marim pjesë në këto biseda. Ndoshta të duhet njërë të ullën ndërmjet vete, sepse kështu ishte fjala para zgjedhjeve. Gjithë thanë se ne nuk do të hymë qeveri, nëse BDI-ja thanë tjera të dhe nëse pajtojnë, thanë ne nuk pajtojnë, dhe risa nuk bëhet në kushtet kushtet. Nuk bëhet qeveri me Nikola Gruevskin, po nuk do të që jo edhe po, edhe kështu, edhe kështu. Ishe shumë të vetëm të reformuar. Reformuale. Po, ta shmete të shofim, ta ne mund të bëjmë më abete plot, ama mbetë shofim si do reagojnë ata. Po, do tjetë problem nëse hynë pa kushtet, se që ka bëjtë dhe tani. Se qka politikisë si mund të reflektojt, por në kuptimin legal, ne jemi në një proces që presim të premten, në qofse të premten, pas dite, Komisioni Shtetëror Zgjedhor, e konfirmon këtë numër të mandateve, 51, 49, edhe këta që jenë 10, 5, 3, 2, se është kretë hipotetikja, se mund të ketë edhe një tjetër gjetë. Po e zëmë që është kjo fotografi edhe të premten, realisht, duhet pritur procedurën e konfirmimit të mandateve nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor. Në një afat, i dërgohet njoftimi raportin Komisioni Shtetëror Zgjedhor, ja qënë kuvendit, e kuvendit e konstituohet, i konfirmon mandatet dhe me një të nesërmen me shkrim e njofton kryetarin e shtetit që t'ja jep të drejten mandatajt, liderit apo propozuesit të partisë e cile ka fitua ma shumë mende. Në këtë rast do t'ishte vëmëroja. Dhe këtë gjë vëmëroja nuk gëzën ta hupe. Do të provon. Ka afat 20 vitesh prej ati momenti. Dhe më thënë le që ata i bëjnë pregatitje qysh sot, po thëmë në aspekti legal. 20 dit pas gjendjeve është afati i fundit dheri kur prej të premtës, në 20 ditet e arshme, kuvendit duhet tëftohet. Pas taj ka 10 dit ta njëftu e kryetarin, ko, kryetari pas taj ja jep mandatin. Po, kjo është procedura. Atë, dhe më thënë jonë edhe 20 dit të tjera dheri atere, mund të bëhen zhvillime politike në drejtim të. Edhe vëmëroja, edhe BDI-ja jërë përcaktu se e mbështesin prokurorinë speciale, deklarativisht, se jënë për reformë. Nuk e votojnë. Nuk votojnë dëshmitarët e... Dëshojnë se si do të cilën. Dëmë të nuk gudzojnë ata. Në qovë se kjo potencion nuk arrijet për të votu programi i qeverisë dhe kabineti, atëre shansa jepet subjektit tjetër. Subjektit tjetër është i vëdishëm se qëfar kushtë është e presin nga partit shqiptare që janë. Dëmë të nështë diçka janë zakonisht delikate në kuptimin politik. Zotë Jazini? Para se me alë të në debat në mision, me interese ke mision në fakë edhe si gazetarë, pa edhe me mision vijë dhe ledzova une se me gjithate kjo diferenca shumë e ngusht mes vëmëroës edhe lesit e mësë është prodhën shumë rizik të marë. Kushte normalet dhe të veprohi kështu si qëtët profesorit. Por tani,
është një retorik aqë e tani me siguri ka zhvillime. Nuk është situata normale, sepse... Do të thani se edhe kushtëzimi i të theksuar i juni mund të përkesuar e situatë. Nuk jemi në pytje tani, është problemi se... Për ofërën presion në opinionit. është problemi se 51-29, tani Zaevi në konferencë për shtypë doli tha 50-50 jemi. Më thonë, është një luftë e të mërshme e reptë, për se kush është për një për dy, më thonë. Dhe tash, në këtë situatë, unë mendoj se nuk ka kushte për të bisedu, për, po, kushtetuta, thote, 20 ditë që ajo, por unë frigohem se ka me zgjatë si proces. Parashikimet e mija janë që mështë të një nuk e me pasë qeveri me mujtë e tërë. Kjo është një skenar, një për i mundësive. E dyta është, më kryo kushtet dhe Po, me pasë disa mujqë dhe në fund me përfundu me bisedime që ka me do të duhet këtë një ndërhyrje ndërkombëtare, një përgjenja treja, si që është mjallon emrin. E dyta, nuk ka zgjidhje tjetër për pasë një qeveri ekspertës e zgjeruar, e koncentruar. Dhe sa po do të kishtë mund të ajo? E treti, varianti tretë, që është shumë rezikshëm, që është shumë i mund shumë, është me pasë edhe konflikte, edhe ndërhyrje. Dhe ajo që unë i frigohë në masë shumë të tani, për shumë nuk e odheqë Ministrinë e Brendshme odheqë një kuadër i BDI-së. Dhe ka shumë gjasa që incidentet që mund të bëhen t'ja lanë pikresh ati kuadër dhe me tërhekë përgjithsinë. Unë s'du të bëj paralelizma me situatat për para në Jugoslavi, por Miloševiqi gjithmonë kur ka dash me hekë përgjithsinë i ka shumë paramilitarët, dhe nesër në gjithë gjykatë, në gjithë procesim, me thonë, ushtëria regullë si ka bo këto. Thonë, Zaevi, Zoran Zaev doli, duhet të përshkruj situatën, Zoran Zaevi doli me një preskonferencë, pas ti, pas gjysore, doli Vlatko Gjoqevi, dhe tha, nuk ka shansë, tha, 434.000 vota, tha, dikush neve me nej mohu. Dhe kemi me qenë ushprejme me një farmyre, dhe më thonë... O problem figurie, po, dhe më thonë... Po, është një situatë shumë... Dhe më thonë, nuk mund të flasim tani për procedura nërmale që... Unë mendoj shumë drejt ka zotje mirin në këtë rast, dhe kësha potencu, pra, se vëmëroja, ose kreu i vëmëros, ma mirë, thamë, është i gashëm për të shka mos. Nuk pranën ata me shku se i prejnë gjëgata, ajo që përthoni jo. Pra, zakonisht, janë situatën ma kritike, ku luftohet për ekzemë dhe deke, dhe dheri në fund, pra, ato të shkojnë me verzionin që të mbrohen, qoftë edhe në formë të mënirave ma ekstreme dhe ma të rizikshme. Shifin, që se... Kremi pak të legitimitet i vota, dhe në që se kemi seleksionim kushtet demokratike që nuk i kemi në këtë moment, vëmëroja që të vota që i fiton, pra nuk e në votat merituara me kredibilitet. Pse? Sepse ju i keni frigu një opinion, pra nuk i keni fitu se ajo opinion që i bindu në programin të uj. Nuk i keni fitu se keni meritat veçante dhe ajo si tilu për kra. E keni frigu... Nësë mund të vemë në dyshim ato, të ashtë në këta debatë. Jo, vemë në dyshim. Friksimi ashtë pjesë e drejtave ashtë. Në do mos nësi në gjashtë, të ka shumë probleme. E mi, vetëm si shka gjithë fjerë e profesorit. Në basë daje subvencioneve, djanëve, po, ama ne nuk mund të vemë të ashtë. Në basë të standardeve përgjishme ndërkontare të OSB-së o diri. Pra, interpretimi zgjedhjet të lira, pra, dhe them, nuk kupton se nuk guxoni ta frigoni opinionin që ajtë ju jep vota në basë frigës. Kjo është krucialë. Raportet e odihrit vinë 3 mujtë ditë ma vonë, ashtu që dhe të kanë peshë për zgjedhjet të tjera. Tani këtu sigurisht se do e luaj rolin edhe vetë faktorin ndërkombëtar në gjithë të situatë. O faktorin ndërkombëtar në e dim, unë mendoj se do të duhet ta theksojmë këtë, se faktorin ndërkombëtar mendoj se ka investu mjaftë Maqedoniju, tha dhe për para për profesorit, ata duan të kryer një stabilitet Maqedoni, pra një qeveri kredibile, e cila me një farë mënyre, sepse Maqedonia ju e Shqipë një është e rrethume për shteteve, cilat ose janë NATO, ose janë BE, dhe një vri me zezë, nuk e, në thonë, është një investim aqë i madhë, sa ato investime që i përmen një profesor Bilali, dhe më thonë, ata është një trend negativ, dhe deri kur dhe shkanë kjo të toleranë, pra,
Mendoj se involvimi i faktorit ndërkombëtar do të jetë ende prezent këtu, por ta shpjegojmë varet situata çfarë ka këtu do të merr. Ja, kam bërë diçka keni përshtuar diçka në këtë drejtim. Jo, mendoj se ne nuk folëm për atë se çka ndodhen nëse përfundimi i numrimit kontestit të disa vendimeve sjell një ndryshim në raportin e numrave ndërmjet LSDM-s dhe VMR-s. Dhe nëse ndodh 50-50 ose eventualisht të themi LSDM nëse merr një vend plus, nëse ka përsëritje eventuale në dukun, në atë rast këtu e lufta. Mendoj se do të ketë shqetësime të mëdha, për arsye se u paq se VMR-ja nuk është e gatshme që ti pranoj rezultatet ashtu si do të ishte rendi, për arsye të nervozës që e ka, dhe kjo mund të sjellë deri te trazira, qoftë politike, qoftë edhe tjera. Po të shpresojmë se kjo nuk ishte rastësishme edhe paraqitja në orët e mbrëmjes diet Komisionit Shtetëror Zgjedhor aq vonë, për të kuptuar të paktën rezultatet preliminare që s'ka ndodhur deri më tani. Aq vonë ti kupton. Vetëm një fjalë të përfundoj spaku unë. Unë mendoj se faktori jashtëm ka më shumë kohë të argjon kondicion për maqionimin. Problemi është merë me gjithë botën, pra atë shumë është duke argju energji për maqionimin që më frigohë se shumë kolaj më thuet, ajtë është provoni një variant, atë e mini që me drejtë, konflikt se duhet të vinë mentë, se regjimi i Gruevskit, pra kur do erë ne do të ndeshemi, nuk shkon formë demokratike dhe unë qëndrojnë atë që rëtulloj gati 3 vite. Nuk është e njohur pra 50 vitet e fundë i diktatur të kjetë ranë me zgjedhe, formë elektorale. Do më zone me një farë revolucioni do të ndeshemi kursi, a që shira e kosë. Mirë, unë dëdoja akoma të vazhdojmë, bisedojmë, debatojmë për këto qështje, por ja që ka që kemi për sonte, ju falenderoj shumë që ishit pjesë e këti debati, besoj që është tjeluam shumë dilemat, pak të ndimojmë opinionin me ato që e thamë në këtë argument. Unë ju falenderoj edhe njerë për pranin tuaj, të ndëruar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën në ndoqët, deri në argumentin e radhës mirëmbeqi.